Mira banor në Xhavzota të Durrësit po përballen me mungesë të theksuar të furnizimit me ujë. Banorët janë ngritur në proteste të mërkurë dhe thonë se kjo situatë përsëritet çdo vit, që nga fillimi i sezonit turistik në zonën e plazhit në Durrës. Ata shprehen se uji i depove të tyre transportohet me autobot për hotelet e zonës së plazhit. Sa vit? Një muaj sa. Vin një orë ujë, kapin ata të partë me pompa dhe në tjertë nga fmin dio. Në një kohë, dhe një kohë, faturat vinë këshu, faturat jënë. Uju në Xhavzotaj, po thëmë vetëm në Xhavzotaj, uju shitet me pak fjallë, uju shitet në plash të Durrësit shitet, dhe ne rrim pa ujë. Shitet për plashit, 1000%, 1000%, s'ka rrugë zidhje. Tashi, në kërkojmë mujësjesit e të gjitha institucione shtetërore që të morin mosa sa ma urgent për punë e ujë. Në nuk e ujë, ke uju, është jeta, ujë është jeta. Qytetarët e kësaj zone deklarojnë se mungesa e ujit ka bërë që ata të përballen me vështirësi të mëdha, ndërsa ankesave të tyre në drejtorinë e ujësjellësit nuk u përgjigjet asnjëri. Absolutisht. Asnjë. Tani ka një gjë. Kemi kontaktuar me mediat, kanalet media. Avazi jo. Një ka filluar, vjet ka filluar, korrik, si vjet ka filluar në qershor. Sepse keni 71 ka dhe i luni ju ata. Pra me bllakoni dhe ne na lini pa ujë. Është qëllim. Banorët kanë të drejtë se kanë mungesë ujë, nuk e mohon në një këtë punë. Jemi duke u marrë dhe po merremi çdo minutë për me këtë problemin e këtyre. Tani do përpiqemi që të japim zgjidhje të paktën të marrin ujë një herë ditë po ditë ose çdo ditë maksimumi. Ky është realiteti. Në zonën e Xhavzotajt në Durrës jetojnë mbi 5000 banorë, ndërsa situata e mos furnizimit me ujë të pishëm ndodh në mënyrë sistematike në periudhën e verës, pasi ujësjellësi Durrësit e shet ato me autobote për të furnizuar hotelet, të cilat hasin vështirësi gjatë periudhës së verës.